Do të vazhdojmë të shkojmë tani në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë. Në Bajskë të Zveçanit, disa ditë pas ngjarjeve të 24 shtatorit, kur u sulmua policia e Kosovës. Atje është gazetari në Kosovë Gjoci për të raportuar se çfarë ndodh në këtë moment. Fillimisht si është atmosfera dhe më pas do të kemi mundësi të zhvillojmë edhe pyetje të tjera për Kosovën, i cili ndodhet atje që prej orëve të mëngjesit të sotëm. Kosovë, përshëndes. Përshëndetje, Bruna. Atëre, në këto momente që flasim së bashku, çfarë po ndodh? Disa ditë pas agresionit ndaj policisë së Kosovës, si është atmosfera aty? Momentalisht, unë ndodhem këtu para hyrjes kryesore të manastirit e Bajskës, ku ka ndodhur gjithë ajo çfarë kemi parë gjatë ditës së diel, pra sulmi ndaj policisë së Kosovës dhe pastaj shkëmbimi i zjarrit mes grupit terrorist dhe forcave të policisë së Kosovës. Momentalisht, jo vetëm këtu ku jam unë, po në gjithë fshatin realisht situata është e qetë. Në disa vendet gjatë rrugës, normalisht që kemi patrullat e policisë së Kosovës që vazhdimisht kujdesen, po them, për sigurinë në këtë pjesë, edhe pse në parim, po them, i gjithë aksioni i hetimit në këtë pjesë tashmë është mbyllur, por që normalisht prania e policisë është e domosdoshme, sepse dihet që në këtë pjesë gjithmonë situata është e brisht dhe mundësia që të ketë eskalim në çdo moment është e pranishme. Megjithatë, momentalisht situata është e qetë në gjithë pjesën veriore, mund të themi, sepse sot kam pas mundësinë që të lëviz goxha shumë. Kemi qenë edhe në Zveçan te komuna, kemi qenë edhe në Leposavec, pastaj edhe këtu në Bajnc, pra tek manastiri edhe në fshat. Pastaj, atëherë Kosovë, pastaj ndërtesa është manastiri ku janë strehuar agresorët. Po, Bruna, këtu tek kjo dera, pra është hyrja kryesore që të qënë tek ndërtesa e manastirit, që ndodhet prapa këty në mureve. Këto që po ishini paka shumë janë muret rrëthuese të manastirit, ku realisht gjithçka ka ndodhë. Si që mund të shihni, ja, po mundohem, sepse kemi pas rast të shohim edhe gjatë ditës pamjet, po edhe njëherë për gjitha të shikus që nuk kanë pas dështë amënsi të shohin, këto janë dyrt prej hekuri që kanë qenë të vendosur këtu në hyrje të portës kryesore të manastirit, cilët janë dëmtuar nga grupi armatosur, i cili normalisht, si që është thënë edhe nga vetë kisha ortodoksë serbe, kanë hyrë me dhunë në këtë pjesë. Këtu pastaj janë mure dhe në atë pjesën lartë për janë malet edhe pjesa ku paka shumë besohet dhe në bazë të videove që kemi pas që janë publikuar nga qeveria Kosovës, janë pjesa pra ku kanë arritur që të largohen grupi armatosur, një pjesë e tyre që kanë arritur të largohen pak gjallë. Kjo është rruga që qënë drejt fshatit dhe pak më poshtë aty, si që kemi të reguar edhe gjatë ditës, ndodhet edhe konaku i manastirit. Pra një ndërtese ndarë e manastirit, është kjo ndërtese aktu që po e shohim vetëm kulmin. Aty është pjesa ku në videon e publikuar nga Zoti Sveçla, Ministri Punët Brëshme, shijet edhe Milan Radojqe, që cili sot edhe e ka pranuar faktin që ka qenë personi që ka organizuar gjithat që farë ka ndodhë të djelen. Ajo atje pra që po e shini tash Bruna është ndërtesa e manastirit, pra ndërtesa kryesore e manastirit e Bajnskës, ku realisht edhe janë strehuar grupi terrorist bashkë me gjithat armatim që e kemi pa në ditën e dytë, kur edhe është ekspozuar nga policia e Kosovës. Ndërkohë që, si që ju thash, këtu vazhdojnë që ndroj një patrullë e policisë vazhdimisht, patrullë e policisë pra njësive speciale të policisë e Kosovës që kujdeset për gjithë atë që farë ndodhë në fshatë. Ndërsa këtu të kjo pama pra kemi fshatin e Bajnskës, pra fshatin ku gjithë shka ndodhë. Ne sot gjatë ditës kemi provuar realisht që të komunikojmë edhe me banorët të, dhe pse nuk është se kam pranuar shumë flasin në përjashtim të disave që kanë treguar se si kanë dëgjuar të shtënat, se nuk kanë kuptuar asgjë se kush me kë po lufton dhe për çka po lufton. Kanë qenë të friksuar, janë mbyllur në shtëpi për ditë, domthonë për gjithë këto ditë. Derisa është hapë, pastaj edhe gjatë këtyre ditëve edhe këto shtëpi, pra policia e Kosovës ka qenë aty për të bërë kontrole, për të pyetur banorët në këto momente, pra dita e 6 sot, mos gaboj, nga sulmi, ka ende forca policie, pra vazhdojnë këto kontrole? Po. Vazhdojnë.
Realisht në Banjsk nuk është se ka pas kontrole gjatë ditës së sotme, por kemi pas kontrole në vende tjera, pra ka pas zbastisje nga ana e policisë së Kosovës në 5 lokacione tjera, përfshi këtu edhe banesën e Milan Radojčić, një restoran i cili është në emrin e gruas së tij, edhe vila e tij që ndodhet afër liçenit të Ujmanit. Pra gjitha këto edhe disa vende tjera, pra janë rreth 5 vende që janë bastisur, Spitali Rajonal i Mitrovicës po ashtu, që janë bastisur dhe me që rast ka pasur konfiskim të disa makinave, konfiskim të një sasije argjendi, telefona celular, kompjuter e gjërat e tjera, cilat realisht besohet ose dyshohet pakten që i kanë taku zotit Radojčić edhe për pjesëtarëve tjerë që kanë qenë pjesë e grupit të armatosur e cili kreu sulmin ndaj policisë të dielën. Edhe diçka, Kosovë, në djenin tënde nga informacionet që qarkullojnë, pra ka patur banor gjatë këture ditve që në një farë mënyre të kemë bërë rezistencë ndaj kontroleve të policisë të Kosovës duke mos pranuar këshu bashkëpunimin me policinë e Kosovës, apo kanë qenë të hapur? Jo, realisht nuk ka pas asnjë rast ku ta zëm banorët nuk kanë pranuar që të kontrollohen, megjithatë normalisht që gjithë kjo domosdoshmërisht që edhe nëse kushtimisht po them nëse banorët e Banjskës mund të kenë qenë të njoftuar me gjithatë çfarë po ndodh ose mund të kenë pasur djeni edhe për ndonjë nga pjesëtarët e grupit armatos që mund që dyshohet se ka dhe të atill që kanë ardhur nga ky rajon, nga komuna e Zveçanit, për shkak se mund t'i kenë njohur normalisht edhe personalisht. Të paktën rezistencë për bastisje e gjëra të tilla nuk ka pas, po normalisht që një pranje e madhe policisë do më nëmërë që është shqetësuese për njerëz në përgjithësi, nuk ka rëndësi se ku dhe si, por me gjithat në asë një rast nuk ka pas se nuk ka, do më që ka mungu bashkëpunimi, po them. Edhe sot gjatë bastisjes në pjesën veriore të Mitrovicës dhe në rrugën që qënë drejt liçenit Ojmanit, pra ku është edhe vila e Radojčićit që është bastisur, po ashtu në njëri nga vendet që është bastisur, nuk është se kam pas ndonjë rezistencë nga dikush për ta kryer këtë operacion policia të thotë. Mirë, Kosovë, unë falenderoj shumë për këtë lidhje, por edhe për punën e sotme.